Muhamedi u tha ndjekësve të tij se Jezusi ka qenë thjesht një profet, thjesht një lajmtar dhe asgjë më shumë se një apostull. Këtë gjë e lexojmë në Kur'an. Në surën El Maide, në surën 5 në vargun 75 lexojmë: Mesihu, biri i Mariamës, nuk është tjetër, vetëm se i dërguar, para ti pati shumë të dërguar. Pra sipas Islamit, Jezusi ka qenë thjesht një profet i Zotit. Kjo nuk kupton se duhet që ti besojmë ato që ai na thot, apo nuk është kështu. Por gjithashtu Muhamedi ka thënë se të krishterët duhet të gjykojnë në bazë të asaj që shkruhet në Ungjill. Në surën El Maide, në surën 5, në vargun 47 lexojmë: E zbritem që ithtarët e Ungjillit të gjykojnë sipas asaj që Allahu e zbriti në të. E kush nuk gjykon sipas asaj që Allahu e zbriti, të tillë janë mëkatar të dalë jashtë rrugës së Zotit. Të krishterëve në Kur'an u urdhërohet që të gjykojnë në bazë të asaj që është shpallur në Ungjill, dhe pikërisht në këtë pikë fillojnë problemet për Islamin. Në këtë video do të fokusohemi vetëm në një shembull. Do të lexojmë Ungjillin pikërisht ashtu siç na urdhëron Kurani. Do të lexojmë fjalët e Jezusit tek Ungjilli sipas Mateut në kapitullin 11, në vargun 27. Në këtë varg Jezusi na thot: Çdo gjë më është dhënë në dorë nga Ati im, dhe asnjëri nuk e njeh Birin përveç Atit, dhe asnjëri nuk e njeh Atin përveç Birit dhe Atit të cilit Biri don t'ia zbulojë. Jezusi i referohet Perëndis si Ati i Tij, por Islami na mëson që Allahu nuk është Ati i askujt. Jezusi i referohet vetes si Biri, por Islami deklaron se Allahu nuk ka Bir. Por tani po i lëmë më njanë këto gjëra, le të përqendrohemi tek fakti se Jezusi thotë: Çdo gjë më është dhënë në dorë nga Ati im. Ati i ka dhënë gjithçka në dorë Jezusit. Përderisa Ati i ka dhënë gjithçka në dorë Jezusit, Jezusi ka gjithçka që i përket Atit, apo jo? Nëse ka ndonjë dyshim rreth këtij fakti, mund të krahasojmë këtë varg me një varg tjetër në Ungjill. Tek Ungjilli sipas Gjonin, në kapitullin 16 në vargun 15 lexojmë se Jezusi thotë: Të gjitha gjërat që ka Ati janë të mia. Jezusi nuk thot se i përket ndonjë gjë që i përket Perëndis, dhe as nuk thot se i përket pjesa më e madhe e atyre që i përkasin Perëndis. A i thot, të gjitha gjërat që Ati ka janë të miat. Jezusi thot se gjithçka që i përket Atit, i përket Ati. Si pas Islamit, qfar i përket Perëndis, i përket gjithçka, apo nuk është kështu? Edhe Muhamedi po ashtu i përket Perëndis, apo nuk është kështu musliman? Por mendoni pak për këtë gjë. Muhamedi i përket Perëndis, dhe gjithçka që i përket Perëndis, i përket Jezusit. Qfar do të thot ky fakt? Për të gjithë miqtë e mi musliman, kjo gjë do të thotë se Jezusi është pronari i profetit tuaj. Profeti juaj është prona personale e Jezusit. Ju më thoni se më duhet të pranoj Muhamedin si profet, por përse ta pranoj Muhamedin, kur mund të pranoj atë që e ka në zotërim Muhamedin? Ju ndiqni pronën ndërsa ne ndjekim pronarin. Por a mundën ta pranojnë ndonjëherë muslimanët pretendimin se Jezusi është pronari i Muhamedit? Sigurisht që jo. Por në këtë rast shohim se si veç katërohet Islami, duke i detyruar muslimanët që të hedhin poshtë mësimet e qarta të fesë së tyre. Nëse Jezusi zotëron gjithçka, atëherë Islami është i pavërtetë, sepse Islami mëson se Jezusi ka qenë thjesht një profet, dhe një profet nuk mund të pretendojë asnjëherë se zotëron gjithçka që zotëron Zoti. Por nëse muslimanët përpiqen të na thonë se Jezusi gaboi apo që po gënjente kur thotë që gjithçka që i përket Perëndis i përket Atij, Islami është i pavërtetë, sepse sipas Islamit Jezusi ishte një lajmtar i Zotit dhe ka folur të vërtetën. Ai nuk mund të gënjente kur na thotë se zotëron gjithçka që ka Perëndia. E vetmja mënyrë që një musliman të dalë nga ky telash është të pretendojë se Ungjilli është ndryshuar. Ata thonë se Jezusi nuk i ka thënë kurrë këto fjalë, por nëse Ungjilli është ndryshuar, Islami përsëri rezulton i pavërtetë, sepse tashmë e pam se Kurani i urdhëron të krishterët që të gjykojnë me anë të Ungjillit. Gjithashtu duhet të theksojmë se sipas Kuranit askush nuk mund të ndryshojë fjalët e Zotit. Këtë e shohim në surën El-Kef, në surën 18 në vargun 27 ku lexojmë: Lexo çka të është shpallur ty nga libri i Zotit tënd. Nuk ka kush që mund t'i ndryshojë fjalët e tij dhe pos ti nuk mund të gjesh strehim. A munden izraelitët që t'i ndryshojnë fjalët e Zotit? Askush nuk mund t'i ndryshojë fjalët e tij. Pra nëse Ungjilli është ndryshuar, Islami është i pavërtetë sepse Kurani pretendon se askush nuk mund t'i ndryshojë fjalët e Allahut. Duke i përmbledhur që të gjitha së bashku, krijohet dilema që shkatëron Islamin. Ka vetëm dy mundësi, ose Ungjilli është fjala e frymëzuar, e ruajtur dhe e besueshme e Zotit, ose nuk është. Nëse Ungjilli është fjala e frymëzuar, e ruajtur dhe e besueshme e Zotit, Islami është i pavërtetë sepse Islami kundërshton Ungjillin. Nëse Ungjilli nuk është fjala e frymëzuar, e ruajtur dhe e besueshme e Zotit, Islami është i pavërtetë sepse Kurani pretendon që Ungjilli është fjala e frymëzuar, e ruajtur dhe e besueshme e Zotit. Pra nëse Bibla është fjala e Zotit, Islami është i pavërtetë, dhe nëse Bibla nuk është fjala e frymëzuar, e ruajtur dhe e besueshme e Zotit, Islami është i pavërtetë. Sido që ta shohim, Islami është i pavërtetë. Po ju jap edhe një këshill. Kur feja juaj veç katërohet në këtë mënyrë, mbase për ju ka ardhur koha për të gjetur një tjetër fe.